Nga monitorimi i vazhdueshëm i vijës bregdetare dhe i hapësirës ujore të qarkut të Durrësit, me qëllim garantimin e jetës së qytetarëve dhe pushuesve, shërbimet e policisë kufitare dhe ato detare kanë bllokuar 6 mjete lundrimi, të cilat u konstatuan në paligjshmëri të ndryshme. Konkretisht, janë bllokuar 4 jet ski, pasi u konstatuan në mungesë dokumentacioni, se cili përdrejtuesve është ndëshkuar me një masë administrative prej 100 mijë lekësh. Një skaf dhe një gomone u bllokuan pasi drejtuesit e tyre kishin tejkaluar afatin që parashikon ligji për regjistrimin në pronësi të mjetit, secili nga këta shtetas u ndëshkua me masë administrative 200 mijë lekë. Kontrollet dhe verifikimet vijojnë në të gjithë vijën bregdetare të qarkut. Policia kufitare e qarkut të Durrësit apelon të gjithë përdoruesit e mjeteve lundruese që të zbatojnë rregullat për përdorimin e mjeteve lundruese dhe të respektojnë zonat e përcaktuara për lundrim në këto mjete, me qëllim që ata që pushojnë dhe pushuesit e tjerë të jenë të sigurt dhe të qetë.